Didn't already know it was my birthday. Jesus.
of the bird. Guys! What? Spoon llama. Follow me, I'm going to spoon llama. And then I'm going to start the game so no one flies. Okay. Come next to me, guys. I'm going to make like a whole map. Okay, coming to you. Do you see my sniper shot? No flying. I'm flying. Barish? Are you Baron or Barish? Baron, right? Kiss. No. I'm gonna start the game. Oh, wow.
Get ripped, boy. Whoa. I need more ammo. What? Every time I die before they shoot me. Sneak attack, boy.
be going on now. How the hell is your piece of work? No, Matt.
I'm gonna open it for them. Now that's how many freaking letters are there? take some by there. Yeah, that's what I'm doing. How do you jump like this? With X. Sitting on bosses, you're good. How?
Kënë futë të të, po atë e kanë marë shëtë madhi, ku veç përdojë. Në se kanë ishë përdojë rapide. Ka kam, tash 4 vjetë, asa e thash, ju thash, bërë, te, a në dini gjënë ka shkujni, a në do kartë bongë, jo, këtë qop letër i thash. Pa që ma shëtë që me i ko kapi kartë bongë tjetër, që shpesh presë ka. Si ja kam vunë mene dhe do më farë që më kurse, kam palon dhe të ishtë në takime, me shku me hape, në delte me punu, atë e thë shem, pa fakt të shem ka shkete. Ja, kam folë vetë me i mbote i rrë, si ja, kam folë e lasë, të ende për punë e mbote, të është. Në të po flasë e kam me folë edhe ma djole në rojë, si gjerën të atëra. Në të e të me ditë për më kurë klasë me tanë. Ti ka të vërë se në në vërë në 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 tre, u të më vërë, të më vërë, të si bëjë nga, shqip, të da, në objektiv, atë jo më ratë mund, të jetë mos më jam në tregu. Dhe ti që ka të vërë të si majmë ata, anta, me ato, me me ato më kjo përmere, Kurse si ti jetë, unë me madhonë, unë një folën me rritin e... Jo, për nuk ka puna të lekë, përveç atë nuk ka puna me proptë me pas njëri që më pas në gjepë, se kur vina jo to, unë dhëtë me... Në e rëtë, unë dhëtë me në podë, shvijtë se i petru në platë, në dhëtë gjokë, unë dhëtë. Mm-hmm.
Po më di e di, më e di më e sa puna të parë. Ti s'në shkjo që më e jo, më e jo. Tam është ditë kurse. A dish ja punon? Ton holli kam holli se kam kaq qenë marrë motra më në trenin Itali. Po ajo ka do problem me doktorin Denis të 6 mars. Ka një ti problem është. Problem. O, po ka të lëshon të trenin. Je din çfarë do të bëj. Po, më kanë gjon po Mo mas das që ti është i vira tjerë, se ti tek që ke punë një sati, të ka dhe mra, pa mo, ajo me dati se gjash ka punin. Jo, me një prilë, jo sa ti të kohë. Okej, a ti me mra, pa, po gjithë se si, ti mos e unë në, ashtë o mo dati, se mos e shkuj në dhe marë. Tash mos u mot ti. Su bela i kumë i rrë. Okej, pra se po klasim, edhe te në klasu me qalë e klasin e vëllë. Përko i rrë të të marrë, së në vëllë.
Legendary P90Z from Vettel.
Hajde da vam na dvije dođone i prdjevaca svačan humeri. Svačan humer, svačan bin. What the news? Are you hungry? You want some cake? I was there, you what? I told you when you came in. I don't care. See, you would have to register for election, I'll say. Election, I'll say. Thank you.
Thank you.
shoes.